Privatësi, edhe atë stitch, edhe atë, po them, atë ngacmimin e banorëve që kam bërë kundrejt kujtimit që ti kishe, duam ta dim të vërtetën. Kërkoj falje të gjithëve. Ka qenë loj nga ana ime. Ka qenë. Jo. Alba, dëgjo. Unë mendoj që ti e ke forcën, argumentin edhe mençurinë që ti sot flasësh për atë çka ti di, do dhe ndjen. Këtu nuk je në hetuesi, pa diskutim është zgjedhja jote. Ne kemi dëgjuar një anë të medaljes që është historia jote. Perceptimet janë ndryshme të njerëzve, Alba. Ashtu si që unë e ndjej zgjedhja jote, ne kemi dëgjuar një anë të medaljes që është historia jote. Perceptimet janë ndryshme të njerëzve, Alba. Ashtu si që unë zgjedhja që ti sot flasësh për atë çka ti di, do dhe ndjen. Këtu nuk je në hetuesi, pa diskutim është zgjedhja jote. Ne kemi dëgjuar një anë të medaljes që është historia jote. Perceptimet janë ndryshme të njerëzve, Alba. Ashtu si që unë e ndjej një histori dashurie, nuk e ndjen partneri im, edhe ai që sot unë e kam burr. Po ta pyesësh veç atë dhe nëse më pyet mua veç, Tregoj që unë- edhe pse jemi burrë e grua me dy fëmijë, jam e bindur që perceptimi i dashurisë tonë është i ndryshëm. Dhe ti nuk duhet ndjesh fajtore për këtë gjë. Megjithatë nuk po e Tani, kuptoj Alba pse nuk e meriton Që ti sot flasësh për atë çka ti di, do dhe ndjen. Këtu nuk je në hetuesi, pa diskutim është zgjedhja jote. Ne kemi dëgjuar një anë të medaljes që është historia jote. Perceptimet janë ndryshme të njerëzve, Alba. Ashtu si që unë e ndjej një histori dashurie, nuk e ndjen partneri im, edhe ai që sot unë e kam burr. Po ta pyesësh veç atë dhe nëse më pyet mua veç,